Tre adoleshentë britanikë të cilët po planifikonin të bashkoheshin militantëve në Siri, janë ndaluar në Stamboll të Turqisë, kanë bërë të ditur zyrtar turq. Emrat e tyre nuk janë publikuar ende ndonse ata janë ndaluar që të premten. Policia në Londër ka thënë se janë vënë në dieni se dy 17 vjeçar janë zhdukur dhe është menduar se kanë udhëtuar për në Siri. Hetimet të mëtejshme kanë zbuluar se ata kanë udhëtuar bashkë me një mashkull tjetër 19 vjeç. Policët kanë alarmuar autoritetet turke të cilat ndaluan shkuarjen e tretërinve në Siri, ata pëmbahen në paraburgim në Turqie.